kurse tani ndeku është i thellë, nuk është me nuanca si thua ti. Jo, jo. Jo, kemi ndek të thellë, sepse unë them që këtu nuk jemi dakord. Po pikërisht pra, para ishim në nivelin 0. Ndeku është ti po bën mua një drejtësi të keqe. Më të keqe ka. Atë ti do një drejtësi që me një goditje të arrëzoj gjithë sistemin. Këtë do një drejtësi do. Si? Do një drejtësi që të vejë dhe të kapus një mbretit në kokë dhe të arrëzoj gjithë me një goditje tek. Çto do? Ose mos bëj asgjë. Ose mos bëj asgjë. Këtë do. Ne duam të kemi që drejtësia çu nuk do. Unë them, ajo është shkau, shkau. Shkau, shkau. Edhe këtë mbështeteni. Ja, një sekondë. Inkurajojeni. Mbështeteni. Tiku, jo kundër çdo. Mbretit ata nuk po i prekin 100 të abortarëve të afër. So, duhet ta mbështesim ne këtë. Ky është problemi, ti po më çon atje në mënyrë ironike. Ti më çon në mënyrë ironike. Po jo, pra nuk ta quaj atë mbështetje se ka 6 vjet që kush miratuar po si reformën drejtësi. Po, po si jo, ata njerëz janë. Edhe një. Po njerëz do kanë fëmijë dhe ata. Duhet i mbështesim, ti inkurajon me rezartin, po të them, atë kërkesë kemi bërë në forma ndryshme. Unë e bëj në mënyrë të ashpër, në mënyrë me indignat. Pse? Sepse situata këtu nuk është as Norvegji, as Finland, as Suedi. Që flitet këtu tani për të trashëgimia e pandave është në rrezik dhe gjykata nuk ka vendosur si duhet. Këtu është Shqipëria 1 milion banor zotri. Kupton dhe ikim njerëzit këtë. Po drejtësia i kemi shpresat, ai kishim shpresat e drejtësia. Po pra, po pra, kjo është shpresa. Po nuk mund, nuk mund. Po ne shumë nuk mund. Po ju sa një sekondë. Po është po thojë ta një sekondë. Sepse ka rënuar. Sepse mbretit nuk i preket 100 oportarit. Sepse drejtësia quhet edhe kur i gjykon vjet mbretit. Po oportari garanci nëse bën drejtësi gatuarisht. Garanci vetëm kushtin e mbretit. Gradualisht, po jo, si ta bësh gradualisht? Gradualisht po. Si do të thënë gradualisht? Hap pas hapi. Do të thënë ne të presim që të marrim mandatin e katërt të Tirana. Ju keni problem ke mandati. Unë kam probleme ke drejtësia. Unë kam probleme me qytetarët. Kjo drejtësi, kjo drejtësi, kjo drejtësi, me ndikim politik po e lasë me mandatin. Në kanë qenë, nëse doni shu ju, mjafton diku si kokën mbretit, pastaj s'ka rëndësi çfarë. Thash të njëjtën gjë, të thash të njëjtën gjë, po të bëj një gjë që thash Adriati. Dje ka qenë më të shpejtë. Të lutem, jo me dy akse debate se mi vendoseni, ta farojnë edhe sepse ju thoni ti bie mbretit dhe pastaj po nuk ka rëndësi, nuk ka më nevojë bën drejtësi, mjafton që ti bie mbretit. Ndjes pas Spiro Ksera u arrestua, vuajti dënimi.